Të dashur miq, paqja me të gjithë ju. Ju përshëndes të gjithë e juve që më ndiqni drejt për së drejti. Kisha dëshirë të ju lexoj një tekst biblik nga letra e parë drejtuar Korintianëve, kapitulli 13. Dhe ja, po ju dëftoj me të shkëlqyeshme nuk. Po t'i folja gjuhet e njerëzve e të engjëjve, por të mos kisha dashurinë, do të isha por si bronzi që kumbon, e por si cimbali që tingëllon. Po ta kisha dhëratën e profecis, e ti dija të gjitha misteret e të gjitha diturit. Po ta kisha dhe fenë e plot, me të cilën të mund të shndëroja vend maleve, por po të më mungon të dashuria, s'do të isha asgjë. Po ta ndaja lëmosh mbarë pasurin time, dhe po ta jepja trupin tim të digjej, por po të më mungon të dashuria, nuk do të më vlen të asgjë. Dashuria është zemër gjerë, është e dhimbshme, dashuria nuk ka smirë, nuk mbahet në të madhë, nuk krenohet, nuk është e pa njerëzishme, nuk kërkon interesin e vetë, nuk hidhërohet, nuk e mban mend të keqen, nuk i kënaqet pa drejtësis, por i gëzohet të vërtetës. Arsyeton gjithë çka, beson gjithë çka, shpreson gjithë çka, duron gjithë çka. Dashuria nuk mbaron askur. Profecit mbarojnë, gjuhët shuajnë, njohurit marrin fundë, sepse njohuria jonë është e kufizuar, dhe e kufizuar është profecia jonë. Por, kur të arri për sosmëria, çka është e kufizuar, do të marë fund. Kur isha fëmi, folja si fëmijë, mendoja si fëmijë, arsyetoja si fëmijë. Kur u bëra njëri pjekur, flaka çka i përket fëmijërisë. Vërtet, tani shikojmë si në pasqyre në mënyrë të errët, por atëherë do të shohim faqe faqas. Tani, njohuria ime është e kufizuar, atëherë do të njoh plotësisht, si kur se jam i njohur. Tani, veç mbetet feja, shpresa dhe dashuria, këto të trija, por më madhja ndërto është dashuria.